Iftari i bashkoi shushtarët e brigadës 112 Mujdin Aliu të ushtrisë çlirimtare kombëtare. Mbrëm në Tetov në një atmosferë impozante, me prezencë masovike me iniciativë të veteranëve të ushtrisë çlirimtare kombëtare, u organizua iftar për i shushtarët e brigadës 112 Mujdin Aliu. Në këtë iftar u vërejt prezencë e qindra i shushtarëve të kësaj brigade, ku si rjedhoi gëzoi fakti se i shushtarët e kësaj brigade tash tutje do të kenë një zë të përbashkët dhe të unifikuar për nevojat dhe kërkesat e tyre. Kjo ide fisnike boron nga nevoja që e kemi bashkëndjer pas përfundimit të luftës së vitit 2001. Prej pas lufte e këndej, atë shumë është abuzuar me emrin e UÇK-s, atë shumë janë në përkëmbur idealet e luftës, atë shumë janë lënë në hares ushtarët e luftës, sa që se cili duke par hallin e vetë, e duke u përballur me mbijetesën, shumicën prej nesh kemi haruar njëri tjetrin, e përbes e kemi haruar edhe vetë vetën. Të nderuar të pranishëm, pasi është takimi i parë, më duhet të tregoj edhe për objektivat e kësaj iniciative. Kjo ide e buron nga vetë ushtarët e ushtrisë çlirimtare kombëtare, dhe në radhë të parë tendon të mbaj gjallë frymën idealit të luftës. Iniciativa jonë, synon t'i bashkoj të gjithë i shushtarët dhe familjarët e dëshmorëve të luftës dhe përmes këtij bashkimi t'i rifreskojmë e rikujtojmë momentet dhe idealet e luftës për liri dhe barazi. Ne dim se ka patur edhe organizime të tjera të këtila, ka patur edhe prej atyre që e kanë keq përdorë emrin e shenjtë të UÇK-s. Prandaj ideja jonë vjen për shkak të mungesës së një zëri të përbashkët e të mirëfill të ushtarëve të UÇK-s për vite më radh. Të dashur vëllezër, ne do të jemi zëri aktiv i përbashkët i gjithë luftarëve dhe dëshmorëve të luftës. Të pranishëm në këtë iftar të përbashkët, kishte edhe mysafir nga Kosova, në mesin e tyre edhe bashkëveprimtar të Heroit Kombëtar Adem Jashari. Uroj që gjithëherë të jemi të bashkuar si që jemi sonte këtu. I përshëndes të gjithë juve dhe i shola që jemi gjithmonë kështu që jemi sonte. Faleminderit. Nuk e dhe thore vetë me keni mësue, po valore thortin qak me më trashikue, shoko amanetin me pagunirin, po s'mos rënor pushka pa mrisë në qamerin.